Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në shtëpinë tonë. Pra këtë ndrimit të viteve, ne do t'ja dedikojmë këtë puntat, pak të në këtë pjesë të parë pikërisht gatimeve që mund të realizojmë në natën e ndrimit të viteve për datën 31, kështu që sot është dita perfekte për të bërë ato pazaret e fundit dhe për të ndarë menun që ju do të prisni familjarë dhe do të festoni së bashku me ta. Bashkë me mua në studio është edhe shefi ynë për sot, Herjon Hajri, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Unë po të bashkohem këtu në këndin e gatimit, duke qenë se do të realizojmë 3 receta për ditën e sotme. Është tipike që për natën e ndrimit të viteve ne të përzgjidhim një menu që ka për bazë peshkun apo mishin. Përgjithsisht edhe gjelin e famshëm do detin pulë ditë të gatimit. Po. Sot bashkë çfarë do të gatuajmë? Ne sot do gatuajmë disa receta relativisht të thjeshta, do dalim pak nga tradicionalja sepse pjesën e tradicionale sa anvisat e kam perfekcionuar shumë më mirë se ne. Edhe do bëjmë një sallat me finok, me salmon të tymosur, sasi e vogël, pomodorini, limon, edhe kjo salca e sallatës jetë vaj ulliri dhe limon. Pastaj do vazhdojmë diçka e thjesht, simpatike sa për të hapur ato oreksin, që të vazhdojmë më tej me natën e vitit 3. Do bëjmë kërpura të mbushura, me mish edhe me pak djat grana padano, e këto erëzat që përdoren, pak rigon, urdha, dhe do përfundoj me një kroket kakaleci. Ingredientet që na duan do jetë 2 kokra vez, 450 gram kakalec, galet, pak majonez, një qepe njom, dhe mardanoza, dhe pak gjindër sa për shije. Përsa persona, jemi duke e bërë ne këtu në studio, pjata që do të përgatisim? Po, të shti, të pjesa e sasis, të më dhëmë, ne logarisim për 3 ose 4 persona. Si pas dëshirë, si pas konsumet që gjithë njëri dëshiron të... Ohet edhe sasia, dhje që këtë darë ka zakonisht kanë bëllë, kështë që... Ok, këtë darë që janë në... Gjithë e cili bëllë logarit vetë, me cilën prej recetave do të anisim punën të parë? Fillimisht do bëjmë salatën me finok edhe me salmonin e tymosur. Finoku pritet si pas dëshirës, unë preferoj të apres pak më të hollë, do përdorim këtë rendin që kemi këtu. Ndërkova është do në punën dhe ne shojmë së bashku se cilat do t'jen 3 recetët që do të realizojmë për ditën e sotme. Janë recetat të veçanta, si kurse tha edhe Herjoni, duke qënë se me gatime tradicionale jemi mësuar dhe unë jam e bindur që nuk do të mungojnë edhe ato të rjezës suaj, por letë mundojmë i cilën diçka të veçanë, speciale, pavarësi se kam përshypen të gjitha anvisat, në këtë periud janë njërë zakoni shumë të ngarkuara, me zi presin që deri në i farëforme dhe t'i heshin qafa ato gatimet, ashtë të lodhshme sa janë, dhe të reatojnë ato veç të tavolina. Të shiojnë natën e vitit 3. Po kam përshypen në receta që bëhen thjesht dhe shpejt. Po janë receta shumë thjeshta, në thënë drejten, edhe të shpejta. Në më dhe nuk ju marrin kohë nga pjesa tjetër. Një lloj para përgatitje të vogël, dhe nëse kemi dikë tjetër në shtëpi që mundet të na ndihmojë, të ndihmojë dhe juve që na ndiqni nga ekrani, ndoshta gjithçka do të bëhet akoma dhe më thjesht, edhe më e shpejtë. Kjo nuk është punë që na ngel vetëm të anvisa, atë dhe po marrim pjesë edhe neve në përgatitje dhe të gjithë duhet patjetër, duke qenë se janë darka familjare, pse jo të mos bashkohemi që në momentin e përgatitjes. Dhe duke sikur shijojnë ndryshe kur kemi bërë dhe kemi realizuar diçka edhe vetë. Po, kemi ndihmuar ata. Edhe fëmijët veçanërisht kanë dëshirë që të përfshihen. Patjetër. Kjo që janë receta që nuk përbën rrezikshmëri të madhe, edhe nëse do të mundet të ndihmojnë edhe fëmijët pak më të vegjël me diçka në kuzhinë. Ti grive finokun? Po, prim finokun. Qëfar do të bëjmë më pas, si do të aplotësosh pjatën? Që ne të da marinojmë pak finokun, me vajnë e ullirit dhe me limonin, po më preferoj që më mirë t'i përzim vajnë e ullirit me limonin, që të bëhet më shishme... Të ndihet pak më e fortë që e limonin. Beshe e saladës, po. Të receta e rion janë receta që ti ke gatuar dhe më herët në shpinë të ndë? Po. Të janë receta që janë të preferuar, në shka e veçanë, në shi e ndryshe. Mos në gëllim e vëndë të salata ruse që e bëjmë. Salata ruse që është edhe shumë e rëndë. Kjo është ditur, të është më. Kjo si salat që ne do të përgatisim është me letë? Pa tjetë, është shumë e letë. Finoku, plus që finoku ka blerat jashtë zakonshme që do ndimojnë dhe në tre tjene më vonshme të sasisë më dhe të ushimin që do të përshmojnë. Tu që një rrugë e 100 punë tonë saj. Me gjithë blerat që ka. E shishme, ushqyeshme, e letë edhe mbi të gjitha shërben edhe për tretjen e më vonshme, për ta lehtësuar akoma më tepër situatën me një stomak të rënduar për festa.
Mirë. Puna po ecën, ti ndërkohë po bën tani gati veshën e sallatës. Ke shtuar limonin, vajin ullirin. Ullirin, kripën do ta shtojmë direkt në. Okej, ja hedhim direkt, nuk e përzim. Jo, e përzim pas. Okej. Duke që janë receta që nuk kërkojnë realisht shumë kohë, mund të përgatitem fare lehtë. Tani edhe ti si trajner, si kuzhinieri i trajnuar më së miri, kam përshtypjen na e bën të duket akoma edhe më thjeshtë, se kam përshtypjen dikush që e bën për herë të parë ndoshta do të ketë tre vështirësi. Por ne do mundohemi të japim të gjitha këshillat e nevojshme për të shpjeguar çdo detaj hap pas hapi se si ta realizoni këtë recetë. Tashmë marrim dhe salmonin e tymosur. Nuk do ta presim, do ta hedhim më shumë se filetin të hollë. Ti, Erion, në darkën tënde të fund vitit preferon më të për gatimet e mishët apo të detit peshkut? Një kombinim, të më thënë me gatimet e peshkut mund të fillojmë, më thënë sa për të hapur oreksin, gjëra të jetë a kuptohet, pas të ju më të për shëndrojt e mishën, nuk shëndrojt e të peshku i plot që më thënë. Pjata kërësora ime do jetë mishën atë natë. Ajo, është të pike tradicionale. Së dhe restorantin e kemi hapur edhe. Tani, do vendosin dhe pak pomodorin për dekor. Dhe që e të thuaj se e përfunduar, si recet? Po, du të përndorin dhe eshen sipër. Okej, du të përndorin në fundë pare. Po. Kam përshtypjen që këto janë, i kërish ajo që ti më the, ato recetat që sa të hapin pak oreksin. Po. Dhe duke dhe nga ingredientet e përdorur, kështu që janë më së miri në atë funksionin para pratë. Do shtë edhe këdirë sa pretë që të shtrojt e gjithë trueza, është diku që mund të ketë marë vërtet shumëria, mund të filloj me këto të voglat. Okej, okay. Të ashtosh tani pjesën? Edhe pak limon si pas dëshires. Pje që edhe salmoni ka një shia akoma dhe më të mirë momenti që kombinat. Me recetën e parë dhe përfunduar? Pare pak minuta u deshëm për të realizuar, shumë e shpejt. Ma jep mua këtu. Okej. Dhe lërim pak vëndin. Unë për mbaj për momentin këtu dhe më pas dhe të vendos të tavolina kryesore që të bëm dhe ekspozimin e pjatave përfundimtare. Ta shoh pak edhe më nga afër. Tani nga aroma duket që është fantastike. Do vazhdojmë me kërpurdat e mbushura. Okej, të ndihmoj edhe un pak tek pjesa e këtyre gatimit të nxehtësisë. Po, edhe këto ti spostojmë se ndryshe fillojnë na bëjnë zhurmë. Po, nëse se ke mbaruar punë me këto, nuk të pengoj nëse i largoj. Ku të duhet ta ndes? Shumë se njëra është ndezur. Është ndezur, okej, në rregull. E ke gati. Nëse të duhet një tjetër, ti më thuaj pa problem dhe vi të ndihmoj. Se kështu në shtëpinë tonë i bëjmë punët më mirë bashkë. Po, patjetër. Tani po vazhdojmë me pastrimin e kërpurdave. Dhe pastaj do të realizojmë një skuqje dhe skuqjen e mbushjes që do përdorim. Tash te pjesa e mbushjes do përdorim mishin e grirë, pak hurdh, rigon, patjetër krip. Dhe do të përfundojmë mbushjen me grana padano dhe pastaj do t'i kalojmë edhe në furrë. Edhe në furrë. Ndërkohë që furra është ndezur. E kemi bënë gati furën në mënyrë që të kursejmë edhe kohën. Ndërkohë që bëjmë gati përgatitjen e pjatës, ndezim dhe furën, ta kemi të ngrohtë dhe ta vendosim njëherë. Në sa gradë do ta vendosim dhe për sa kohë, Erion? Te 200 gradë. 200 gradë. Ajo dhe në furrë do qëndroj thjesht atë shkrihet djathi. Do fare pak. Domethënë nuk është se do bëjmë pjekjen e kërpurdës në furrë, okay. Pjekjen në skuqjen e kërpurdës do realizojmë me vaj ulliri, pak aceto balsamico. Ishtë të dhe aceto me një herë në tiganë? Jo, do skuqen pak për para kërpurdat, dhe aceto është më tepër për në pjesën e sfumimit, që të marrë një aromë. Në regullë, edhe këtovi... Ndërko, do një mosh pak të ndezim dhe një tjetër, që të vazhdem me skuqen e mishit. Që mos të vënojmë edhe të jemi... Mos vënojmë, po. Okej, e ke në regullë besoj dhe tjetërën. Qëfar do të bësh aty tani? Do të skuqim pjesën e mbushjes. Okej, mishin e grirë. Po, mishin e grirë. Në regullë, pëjmë hudrat, rigonin më pas, edhe një tjetër recet që bëhet në fare pak minuta. Është mënyra ime preferuar e gatimit e shpejt. Mënyra preferuar e gatimit e shumitës sa atyre që janë zënë me punë sot.
Pra në receta që ti i ke praktikuar me kalimin e kohës, nuk është se punoj në bukë të për herë të parë. Kjo është një receta amerikane, kupurat e mbushura. Ose më tepër pjesa e aceto balsamico në gatim është më tepër nga kuzhina amerikane. Ti ke jetuar për disa vitesh në Amerikë apo jo? Gati 10 vjet në New York. 10 vite. Aty ke mësuar ndoshta pjesën më të madhe të recetave që ti realizon? Kam një eksperiencë në Gjermani dhe në Austri, edhe në kushën e restoranteve. Ku je i specializuar? Më tepër te mishi. Tek mishi. Me të biftekun e famshëm newyorkes, kam mësuar para se ti që ju ku kanë qenë që me Florin. E kuptova që je i familiarizuar me studion, po, bashkë të familiarizohemi tani. Po, patjetër. Ke realizuar biftekun? Po, biftekun newyorkes, po. Shef pas ka munguar, me qëta të jo keq më duke dhe receta që na ke sjetë sot. Por pas ke dalë pa nga shia jote e zakonshme. Po. Po në asilë gatimet e detit. Shumë mirë se ti qka e veçanë, speciale e thamë që në fillim, duke qënë se jemi edhe në prag festash, e kemi të tilë humorin edhe të gatimeve që realizujem këtu në studio. Cilat janë recetat? Po të qështu pak volumin këtu, do bëjmë më mirë, se më duke sigur. Okay. E më shumë ato gazin që përdorim aty në restorante dhe... Kam përshtymin që është në maksimum për momentin, nështë do dojë pak kosa të grohet. Amerikë rion si e festoje vitin e ri? Në punë. Në punë? Së damas New York u është i tikë shumë... Kam përshtypin që edhe krishtlindjet festohen masivisht. Dhe ka tjetër lloj muaj dhjetor është super i ngarkuar në çdo aspekt. Dhe Thanksgiving, këta e falënderimeve. Thanksgiving është hetja e fundit e nëntorit. Dhe është një festë familjare dhe domethënë aty në atë festë zakonisht gatuhet gjeli dedit. Po. Nësa ne kemi marrë të tre festat bashkë. Po, e kemi bërë gjithë. Dhe i festojmë në vit të ri. Jo, ne shqiptarët festojmë shumë më tepër se ata, po jemi në rregull. Ne kemi më shumë shpirt fest se kam përshtypjen, pavarësisht se mundohemi të ndjekim në traditat të çdo feste. Po më thënë, në natën e vitit të ri ti ke qenë në punë gjithmonë. Po, po, edhe vazhdojmë punën akoma në restorantin tim Surrey, po. Vazhdon ende puna, e po e cilë është situata. Kam përshtypjen pra mbetet kënaqësi dita pas. Po. Ku pjesa më e madhe janë pushim dhe ti me familjen tënde e feston gatim duket. Patjetër. Jo, edhe me 31 festojmë se edhe duke punuar jemi mësuar që i ka ty, prezent, familjarët e tu. Tani do shtem pak aqeton. Bën diferencë e rion gatimi për familjarët dhe për pjesën tjetër, për klientelën? Jo, ne që kemi në gjakë këtë punë e bëjmë isoj për gjithë. Nuk është se kemi në një... Nuk është ti të lloj emocioni, do me thëmë përdo në familje. Ndo shtë atjes ato komentet që ti prejtë si ishte, si të duk, janë më... Ka persona kritik në familjen tënde që bënë e vërejtje? Pra, nemi tre. Nusja ime dhe kam i djallë vogël, 3 vjeqë. Të bënë vërejtje ndo njëherë? I vogëli po, ka fillu. Ka fillu të marit pjesë. I vogëli Ermali ka filluar të marit pjesë. A do shiron dhe Ermali që të gatuar e të marit pjesë? Do shiron shumë gjëra për momentin. Për momentin? Do ketë ko. Tani mu të mduhet një tavë që t'i kalim kërpur dhe basit i mushim në... Mund t'a marrë këtu Po, pa tjetër. Okay. Ti në shpinë tënde i lirë të zgjedhësh çfarë të dëshirosh. Rëmujën e rregulloj më pas, kështu që mos u shqetëso fare. Okej. Okay. I vazhdo me punën. Në rregull. Tani po i transferojmë kupurdat në tav. Pasi kemi skuqur me vaj ulliri. Pasi kemi skuqur me vaj ulliri, kemi bërë atë aromatizimin me aceto balsamico. Do kalojmë tek mbushja me mishin e grirë. Edhe mbushën ndërkohë kishim mbulimin me djathë parmigiano reggiano, te djathi ju lutem mos kurseni, zgjidhni djathë citror, sepse nuk është se përdoret një sasi e madhe, që nuk është se ka shumë kosto, por ajo jep gjithatë diferencën shije. Jep lezetin. Jep lezetin. E. Të gjithë gatimet. Tashi te kripa pak me kujdes. Unë jam i rezervuar, po më që edhe klientët. Për shkak se do të kemi edhe djathën apo jo. Po, edhe djathën. Duhet treguar kujdes me kripën tek pjesa e përputhave të mbushura. Një lukë të vogël. Atë. Kam mësuar vendet, po edhe kam harruar. Okej, tani bëhet dështimi. Edhe më pas do ta vendosim në furrë. Po. Nuk të na duhet shumë kohë, më the, sa të shkrit djathën. Jo, thjesht, sepse ne kemi gatuar dhe kërpurdhën, kemi gatuar dhe mishim vete. Sepse në qopës do i din shumë kohë në furë, atëherë do kishim një deformim në formën e kërpurdhës. Ah,
e kuptoj. Një tharje ose diçka që nuk do na duket bukur, edhe shija është, më thënë, do të ndryshonte. Do ndryshonte, do na. Cilat janë disa sekrete që ti ke mësuar gjatë punës tënde në Amerikë? Tërgo kujdes në çdo detaj. Më thënë, nuk mund të lejmë asgjë pa. Kanë diferenca të mëdha me ne në shijet e tyre në ushqim? Ato janë të hapur për çdo lloj shije. Aha. Tani, ndërkohë që ne presim përfundimin e kërpurdave, mund të vazhdojmë me recetën e radhës me kroketën e kakaleci. Që është gjithashtu, nuk po du ta bëj qofte kakaleci, ta lejmë me emrin kroket. Lërëm pa në brondi. Okej. Do të duhet një tigan tjetër, pak a shumë t'ishtë një kësaj masje. Duhet një tigan e tjil, ja të shumë. Tigan e tjil. Po, lejë, se edhe me këtë vokën e përëm, po. Pëtë ma ullë pak në dëtësime satare. Okej. Dhe pjesa e... Kërgoj këto për momentin, dhe risa ta ullë. Ani, do vazhdojmë me prerën e kakalecit. Të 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 medium hit. Nuk do në zëtësi shumë të lartë. Se do bëjmë skuqen edhe mos nga bëjmë i djegje të... Okej. E fika dhe tjetërëm, kështë që e ke gati. Ja kështu ndihem dhe unë se kur kam dhe një dorë. Pa tjetër e dorë shumë rëndësishme se... Vetëm në regullimin e temperaturës të durë. Oke, s'pëstoj vetëm pak enën ku përhedhë karkalecat. Po, dhe këtë e lehtë në fara. Nga që është vendosur mbi butona edhe prandaj bën zhurma jo. Ankohet nga pak, mos e ndezin pa dashje. Po. U i prit karkalecat? Po, po prit në karkalecat dhe po bëjmë, do më thënë, do bëjmë atë përzien. Për masën që do në duhet për kroketin e karkalecit. Po mirë, në Amerikë, nuk është është ai besimi tipik që janë pak mbi pesh, pjesa më e madhe popullsisë, preferojnë fast foodet masivisht. Okej, po ato janë një shoqëri aktive, do të thonë pjesa e palestrës, do të thonë mosha deri në 50 shkojnë gjithë me çantën e gjimit në krah. Aha. Ne jemi çik dobët nga pjesa e lëvizmërisë. Ne tani e kemi futur në modë, dhe me thënë kemi filluar edhe të kujdesemi pak më tepër për ushqimet që hanë, sepse kanë dalë në trend edhe ato që janë të shëndechme maksimalisht, ose deri të superfoodet. Jo, ju kryen në form, se mos ju dhe Flori jeri jeni. Po, po. Flori me ato vitit që na edhe në Instagram. I kam premtuar Florit në janari, do i hy palestrës crossfitit fuqishëm, kështu që edhe pak ditë ko kam. Ta me ndoj mirë dhe ta gëzoj këtë fest dhe unë, edhe këtë receta që do të gatuam së bashku, edhe ato që do të qëjmë në datën në 31 në darë, kështu që jam në momentet e fundit dhe unë, të putëm rrugës e dur. Ne do shtojmë 2 lukë majonez. Duhet pak majonez, apo jo? Pa, 2 lukë. Që është një recetë e pasur në kalori, po... Por falet, tolerohet, se një ditë është. Edhe ta persona që, se kurse ishin ato që ne po diskutonim së bashku, që kujdesen vazhdimisht për fizikun atyre dhe duan që ndrojnë në formë, e lejojnë veten që të hanë ose të abuzojnë pak më ushqimin në rrasë dhe tila. Amerikanët thonë, you can cheat one day. Fix, mund të bësh me hile. Për këtimi është ndryshë, po na kesh kuptojmë. Po. Cheatin është... Të trahtosh dietën. Okej, në regullë, se po në hapë në i punën një në shqie. Jo, jo. Ti jemi të sakë në përcaktime. Po. Pra përshton të tani? Dështë e marlenozin. Kemi shtuar dhe vezën, pas majonezë. Pra ditër në mbetet? Dështë e mi qepti një. Edhe ginger është për fund. Ginger e pak, dhe edhe në pak ginger për shqie. Duhet shumë pak ginger. Shumë pak, se ginger është pak dietës edhe... Mos na... Mos atë e projmë me shqie, dhe të mbetemi të karkalecës, se duke të kur më pas do t'ja lërgojmë totali shqie në karkalecët. Nuk të ndjetë më nëse ishtojmë shumë ginger, apo jo? Pa tjede. Karkalecën bizotron këtë recetë, kështu që shqie e karkalecës do jetë e fortë. Por që e veshur edhe me ingredient të tjerë, do të bëjt akoma dhe më e shqipme. Ne e quajtëm kroket. Kroket, mos të quajtëm tjesht. Êshtë kroket, sepse do shtojmë galetën edhe ajo në e bënë se një romstek e galetën, do ishte më saktë. Kuj vaj, në e bjen pak ma vashë.
Nuk kemi durim. Ska gjë, pak suspans. Dhe sa të realizojmë edhe pjatën e fundit. Pak gjurë ka si dhe i që ka si në të. E, këto e në tona. Ta shikojmë pak dhe kërpurë në cimi? Po. Oke, kemi edhe një minut në në regullë faja. Jemi në fakt në 5 minutës në fundis të kohës. Po, atër shofë në kohën e këshu. Si ishë basketbolist, jam su me patë të tabitin e sekundeve. Ashtu, o? Ja ke marrë dorën edhe kohës. Po në guzhin duket më thej që nuk e arron fare kohë, një përqëndruar dhe ki një rutin të në që nuk të duhet një matës. Jo, jo, në guzhin. Në më thejnë, shiko, guzhinja duhet i kushto shërëndësi qdo gjithë detaj. Më mirë përnohet pak dhe dalin gjyrat e sakta, se sa të, në më thejnë, bërë diçkaj që nuk... Nga nëzitimi mund të nëzirë gjyra që nuk janë përshtashme për të shërbyrë, kështu që... Duhet kujdes. Më mirë kujdes. Po, basketbolin e kelon pas dore tashmë. Je e këthyrë pasionit të në guzhinës. Po, përdojnë pak të rende, pak fare, sa për... Pak urta, pak rigon. Basketbolin e ke praktikuar gjatë kohës që ke qenë në Shqipëri? Në Shqipëri, po, me klasë sportive. Sistemi që është përdorë në ato vite. Nga gjatësia dhe duket që e marrë me sportet. Edhe ushqimi do ke qenë një rëndësishëm për ty, pavarëse se për shkak kufizimeve të kohës, për ty pjenë, nuk ka pasu ka qenë fantazi se sa qka. Dështojmë dy dukë galetë. Dhe kemi tuaj se gati, vetëm për ta vënë në tigan? Po, do ta kalujem në tigan. Ok, shojmë pak edhe kërpudhat në fur? Po, po, mendoj që duhet jenë përfunduar. Pa tjeda. Janë gati, jo? Po, janë gati. Këtë mund t'i vendosin besoj. Po, pa problem. Ok, unë po e qoj edhe pjatën e parë, ta bëj gati tavolinën tonë. Modeste, për të ekspozuar, jo për të konsumuar. Dhejsa të bëjnë gati kërpudhat edhe krokete karkalecave. Dhe kështu kemi bërë disa recetat të veçanta, speciale, ndryshe nga ato tradicionale të zakonshme, që pa diskutim nuk duhet i mungojnë asë njerë të rrezës ndrimit të viteve, kur ne të gjithë mbidhme me familjar dhe për të knashur shqiet e gjithë se cilë duhet të ketë larmishmëri pa diskutim në recetat e realizuara. Përdorin dhe pak aqeto balsamiko për dekor. Për dekor dhe për shqie. Edhe për shqie, pa tjetër. Unë aqeton e kam të preferuar. Krema dhe aqeto. Po. Oke, tani po vazhdojmë me kroketin. Jemi pak mbrapa dhe me kohën. Besoj se do t'je dalim. Po, po. Okej. Do t'i skuqim tani në tigan? Do t'i skuqim tigan. Êshtë shumë e rëndësishme që të kemi një ndecësi mesatare. Mos shkojmë me një ndecësi, sepse do na krijoj një... Nuk do arrin të skuqim në mënyrën që duhet. Do t'jetë shumë me skuqur me një herë nga jashtë dhe nuk do t'... Bravo, do na qëndroj pa e pa gatuar. Do na do t'jetë e pa gatuar. Dhe pastaj... Kuqja paka shumë 2-3 minuta në gjdo kra. 2-3 minuta, nuk është të të një koshë. Si, do të shofim që mos kemi një... Të një ne përshka këtë kohës, ndoshta nuk do t'i skuqim aqë mjë sa gjduhet. Por ju në shpi e morët vesh dhe e mbajt të shënim që 2-3 minuta duhet në gjdo anë, me sy shihet edhe kupton. Janë të specializuar në të punë. Ja, kanë marrë dorën. Të kuptojnë se cila është koha e durë për t'i hequr. Pa. Okej. Pese se doja dalim, për jo se tua. 2-3 minuta, e shonjë. Dhe i diku. Okej. Presim kërkaletat nërko. Erion, qëfar tjetër do të realizosh ti në menun të dhe të fund vitit? Për se për në salcën, për nga kalecat, mund bëjmë një salcë me që ti shëshëroj. Me majonez? Pak majonez. Dhe ishtë është dhe limon, apo? Pa tjetër, dhe ishtë pak limon. Dhe pak Dijon Master, se mustard në qofë se kemi, harum të avem këtu. Po shumë pak mustard, shumë të për pak. Besoj se do të nga gjëndat mustarda, por që mundet të marim para pakisht. Po, jo, ta kemë para si shambizat. Pak fare limon.
Tani ky është piper djegës. Do të përdoret shumë pak në varësi të preferencave se sa shumë e suporton. Na jep në ngjyrë, po, po, secili nga ana. Të hurdhën e lam hudra. Po, ikë këtu. E lam këtu, po. Tjetër. Hudra duket se jep shije gatimeve. Po. Megjithatë ato aromën. Po, po. E ka me vete gjithmonë. Mund të përdoni në furë të pjekur në furë është fantastike. Ashtu? Po, po. Është. Ha. E gjemë sekret për herën tjetër. Ta lëmë atëre, për herës tjetër. Mirë, jemi në përfundim edhe të kohës son. Po. E vendosim edhe bukur salcën. E rion që nga i kujdeshëm edhe në detaje, kam përshtypin edhe syri, duhet pa tjetër të jetë i kuruar. Pa tjetër. Gatimi është në tre shije, në sy, në shije dhe në atë që vjen mbrapa. Si duken ato kroketat tona? Duhet të kthehen në anën tjetër. Po, duhet të kthehen në anën tjetër. Okej, okay, lëm shumë pak sepse ne na ka mbaruar koha ndërkohë, po për ta mbyllur ndoshta pjatën, për ta vendosur dhe për ta patur të kompletuar bashkë me dy recetat e tjera që realizuam. Ne kujtojmë edhe një herë se çfarë kemi përgatitur deri tani. Kemi përgatitur sallatën me finok, me salmon e tymosur, në një veshje me vaj ulliri dhe limon, të dekoruar me pomodorini. Kemi përgatitur kërpurdhat e mbushura me mish të ngrirë, kuptohet me erza, dhe të pjekura në furrë duke i shkruar një djathë grana padano, dhe një dekor me krema di aceto balsamico, dhe jemi në përfundim e sipër të kroketit të karkalecit. Edhe salcën e kemi përgatitur ndërkohë, pjatën e servirjes për karkalecat e ke gati, po. Do t'i shtosh edhe atë të salcës? Salcën do t'a vendosim në mes. Në mes, për dipin, dhe më thëmë për... Ah, okej, në regull. Ti e shefi, i di më mirë të punë dhe zësi do t'a realizosh pjatën deri në punë. Cili është momenti ju t'i preferuar? Gatimi, apo t'i së servis, apo... Përfundimi gatimi. Shimi nga klientin. Pa shimi, pa tjeder, pa tjeder. Jemi thuaj se gati, jo? Po, po. Okej. Okay. E kemi të përfunduar edhe pjatën tonë të fundit, të tretë. Të ishën disa alternativa që ju mund të ti realizoni për darkën e fund vitit. Duke si edhe një shije ndryshe nga ajo tradicionalja. Ta marru edhe... Edhe gëzuar festat gjithë. Gëzuar festat, e mbyllim kështu. Po e lë këtu, se e kam pak më afer. Të ishën të tre pjata që ne realizuam bashkë me Shef Herjonin. Tre recetat të ndryshme, të shikme, të shpejta mbi të gjitha, ku gjithë e cili mund të gjej vetë vetën, te ke preferuara e tyre. Dhe i duke edhe të shëndetshme. Pa tjetë, ishin. Pa. Pavarësisht majonezës që e kemi kursyer në sasi. Herion, në të falenderoj. Falenderoj t'ju edhe gëzuar festat gjithë. Falenderoj. Shkëputëm e shkojmë në publicitet.